për shkak të moshës së shtyrë, për shkak të kohës së gjatë që ka kaluar nga përfundimi i luftës? Çdo kërkesë e palëve në procedurë për të paraqitur qoftë si dëshmitar dhe pamundësia realizimit të kësaj kërkese natyrisht që rezulton me lëndimin e procesit dhe varësisht prej rëndësisë që ka dëshmia e dëshmitarit dhe pretendimet e tij mund të edhe të defektojnë mos konsiderueshme procesin. Mirpo, me që jemi në fund të procesit, në fund të intervistës, unë vlerësoj që ky është njëri prej proceseve që ndërlidhet me luftën tonë çlirimtare, një betejë e radhës dhe jo më kot thuhet që heronjt kthehen të fundit nga betejë dhe këta heronjt të gjallë ne jemi shumë optimist që do të kthehen nga se dinitoz, si që kanë shkuar dinitoz, po qëndrojnë dhe dinitoz do të ambrojnë pas të tin dhe të drejtën e luftës së ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe poplit të Kosovës për liri, kështu që kështu me palet mbrojtëse ekipet jashtë zakonisht profesionalet cilat i kanë të angazhuar, fundi epilogut jam shumë optimist që do tjetë fitimtar, ashtu si që është konfirmuar tashme se ushtëria shërimtare Kosovës ka pas përsynim shlirimin e vendit dhe mbrojtjen e popullatës civile dhe jo të kundërtën e saj. Zotri Bajraktari, faleminderit shumë që ishi pjesë e emisionit Info 10. Faleminderit edhe nga ju zotri Alia. Faleminderit. Tani është koha që të realizojmë një intervist tjetër, do të shkojmë pikërisht në Suharek për të lidhur drejt për drejt me Ardian Shalën, kryetari Degës së LDK-s në Suharek, ku atje